Vetëm pak muaj më parë ka mbushur plot 85 vjeç, por as mosha e thyer dhe as gjendja fizike jo shumë e mirë nuk e kanë penguar piktorin e njohur shqiptar Ibrahim Kodra të pranoj ftesën e shtetit shqiptar për të riardhur për të katërtën herë në Shqipëri. Ka qenë një ftesë e drejtorit të Galerisë Kombëtare të Arteve, e mbështetur edhe nga Ministria e Kulturës Arta Dade, ajo që ka bërë të mundur risjelljen e piktorit shqiptar, tashmë me famë botërore, si i fundit piktor në rrymën e kubizmit pasardhës si Picassos. Ajo që është kryesore është që ne të sjellim një retrospektivë të tij për të pasiguruar komplet veprimtarinë e tij për këtyre viteve. Kështu që publiku shqiptar do ketë rastin e mirë të njihet me gjithë krimtarinë e Kodrës, momentet më kryesore dhe emrin që ka bërë ai në Itali, në Milano dhe më gjatë. Kritikët dhe adhuruesit e Kodrës në Itali dhe në mbar botën pojnë se piktori ka mbi 6000 punime në krimtarinë e tij artistike. Por vendi i tij lindjes, Shqipëria, e ka ndjerë shumë pak prezantimin e veprës origjinale të piktorit. Tashmë me ardhjen e tij në Tiranë, do të bëhet e mundur edhe prezantimi përpara publikut i 40 veprave origjinale të tij, të cilat do të ekspozohen pranë Galerisë Kombëtare të Arteve. Kodra do të mbërrijë në Tiranë në datën 13 korrik dhe do të qëndrojë deri në datën 20, ndërsa agjenda e tij do të jetë ngarkuar me takime, ekspozita e të tjerë. Ndër vizitat në qytete të ndryshme të Shqipërisë, Ibrahim Kodra do të vizitojë edhe vendin e tij të lindjes, fshatin Nishëm.